Për her të parë në Shqipëri ka nisur vaksinimi vajzave me vaksinën e cila I mbron nga kanceri I qafës së mitrës. Kjo vaksinë është përfshirë në kalendarin kombëtar të vaksinimit dhe aplikohet tek vajzat e moshës 13 vjeç e lartë. Dhurata hysa mjekë e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Shkodër thekson se kjo vaksinë ka si qëllim parandalimin e kancerit të qafës së mitrës dhe jo shërimin e tij, ndaj është e nevojshme që të kryhet në kohë. Vaksina HPV është një program I ri vaksinimi, janë përqendruar të gjithë punonjësit që ofrojnë këtë lloj shërbimi në marrjen e informacioneve njëkohësisht edhe në protokollin për administrimin e kësaj vaksine. Tek ne është risi, ndërsa si vaksinë ka dekada të cilët është administruar në për vendet e tjera, po ashtu edhe tek ne që ka hyrë në 2006. Kjo lloj vaksine administrohet tek vajzat e moshës 13 vjeçare dhe të gjitha ato që kanë lindur në vitin 2009. Është një dozë që do administrohet dhe sigurisht që ka një imunitet 10 vjeçar. Po ashtu, kjo lloj vaksine është përndarë në për të gjitha qendrat shëndetësore dhe po afrohet pikërisht në këto qendra shëndetësore. Mjekja Hysa shpreh se po punohet fort për informimin dhe ndërgjegjësimin e prindërve në lidhje me rëndësinë e aplikimit të kësaj vaksine tek vajzat. Informacion, sigurisht ne atë po bëjmë promocionin me qëllim që të informohen për dhojën e vaksinës dhe rëndësinë e kësaj vaksine. Pasi është e vetmja vaksinë e cila parandalon kancerin e qafës së mitrës. Nuk shëron kancerin e qafës së mitrës, por parandalon kancerin e qafës së mitrës. Dhe është shumë e rëndësishme promocioni që ne po bëjmë sa I përket tek të gjithë prindërit me qëllim që të dinë rëndësinë e kësaj lloj vaksine. Është vaksinë e detyrueshme. Vaksina kundër virusit të papilomës humane që mbron qafën e mitrës aplikohet prej vitesh në shumë vende të botës, ndërsa prej një jave ka nisur të aplikohet edhe në Shqipëri.